Përshëndetje të nderuar miq, jemi përsëri së bashku në emisionin Pa Filtra. Sot do të flasim pa filtra për të drejtat e pakicave në Shqipëri. Kryesisht dy pakica domethënëse, Vlehet dhe Maqedonasit, por padyshim duke diskutuar dhe standardet e nevojshme të pakicave në Shqipëri, por pse jo dhe në vendet fqinje. Kam kënaqësinë t'u bëj me dije që në studio kam avokatin e njohur Edmond Petre, faleminderit zoti Petre, që përveç avokat dhe opinionisti i emisionit ton, është edhe i përkasis Vlehe, apo jo? Pa tjetër ndihem krenar. Edhe ndihet krenar, sigurisht gjithë ndihemi krenar për veten. Në kraun tim të djathtë kam profesor Priftin, i cili është publicist i njohur dhe padyshim është mik i këtij emisioni, e kemi të ftuar pasere për tema delikate. Dhe me ne drejt për së drejti nga Skype, nga Korça, është zoti Vasil Strejovski. Zoti Strejovski, faleminderit që jeni me mua. Faleminderit, edhe për mua është një kënaqësi që më ftuat. Kënaqësi. Ju jeni kryetar i Partisë së Pakicave Maqedonese për Integrimin Evropian, kështu cilësohet partia? Partisë Alianca e Maqedonisë për Integrimin Evropian e vetmja parti që në thelb ka mbrojtjen e komunitetit të drejtave të komunitetit Maqedonas në Shqipëri, por edhe të minoriteteve të tjera. Po fokusi kryesor është Maqedonasi. Sa vite ka partia që ekziston? Partia është regjistruar që në 2005. 2005. Dhe ju sigurisht e marrim sigurisht në çdo zgjedhje që nga 2007, domethënë si zgjedhje lokale, zgjedhje parlamentare në koalicion të ndryshëm. Ju keni qenë deputet në legjislaturën e fundit. Po, isha atëherë ishim në koalicion me LSI-n, kishim marrëveshje ndërpartiake midis dy partive dhe kështu u futa deputet. Drejt. Dhe në një farë mënyre ju keni zona caktuar apo jo, komuniteti Maqedonas është i përqendruar në disa zona apo jo? Po, komuniteti Maqedonas tradicionalisht jeton në rreth 50 fshatra për gjatë kufirit shqiptar të Maqedonas dhe në përkatësisht në tre zona, zona e Prespës, në qarkun e Korçës, është edhe fshati Vërmik në zonën Devollit, zona e Gullobërdës në qarkun e Dibrës, si dhe zona e Gorës në qarkun e Fuksit. Pa këtu tradicionalisht këto zona duhet theksuar që kaluan nën territorin shqiptar në vitet 1923 kur u përcaktuan kufit përfundimtare të Shqipërisë. Dhe që atëherë domethënë ne kemi sot këtë vit 100 vjet që jemi pjesë e Shqipërisë. Ok, tash duhet pyes avokatin për situatën e Vlehëve, sepse Vlehët në një farë mënyrë janë të organizuar si pakicat e tjera apo kanë një dimension disi të veçantë nëse unë nuk gaboj? Po ti shikosh, shko, Vlehët kanë një parti politike cila edhe ata mundohen që të bëjnë maksimumin për përfaqësimin e tjera. Është vërtet që shumë vlesë sot ndihen të shqiptarizuar, totalisht, pra efekti i shkrirjes mes diskriminim pozitiv. Pra. Nuk ka qenë, jo, nuk mund të flasim që... Pozitiv. Mega, është pozitiv, marrëdhënia ka një pjesë integruse, për shumë nuk mund të themi se kanë qenë vlesë. Keni dhe kontributën historinë politike dhe artistike. Pikërisht, pra, kam pasur një vend dhe një pozicion krejt të caktuar. Keni pas president Republikës. Në zhvillimet në përgjithësi në shtetet balkanike, Vlehët janë armatura e Ballkanit. Po ta shikosh, çfarë sensi armatura? Shikoj, ndërtimet e gjithë shteteve balkanike, pjesën më të madhe kanë pasur konturin e këtyre themeleve Vlehët. Me fjalë njifën që nga Greqia, njifën edhe në Bullgari, njifën në Serbi. Ne duhet të jemi ju mirënjohës për ndërtimin e shtetit. Jo, nuk ka lidhje. Çdo vle, keni qenë kontribut. Çdo vle, keni bërë armaturën. Çdo vle i ka, me fjalë, i ka shërbyer vendit ku jeton. Kështu që bashkëtesën, prandaj edhe unë kam përmendur dhe njëherë tjetër që Vlehët në krahasim me të tjerët kanë një gjuhë komunikuese nga më të mirat. Po ta shikosh, nuk mund të them edhe për të tjerët, po kjo cilësi ata i dallon në përgjithësi, kanë gjuhën e komunikimit e cila është bashkëtesa. Pra kjo është gjuha më e bukur që Vlehët në çdo shtet, për shembull, unë shikoj kur vete në Maqedoni. Maqedonia është një shtet që i ka sankcionuar të drejtat e Vlehëve. Në Maqedoninë e Veriut, në Maqedoninë e Veriut. I ka sankcionuar
me ligje të posaçme të gjitha përkatësit etnike dhe sidomos vlehet, i kanë të gjitha mundësit e përfaqësimit, që nga televizioni, që nga shkollat, që nga katedrat e gjitha. Pra, modeli i Maqedonisë Veriut është modeli më i mirë. Nuk e kanë arritur pa mundë, se historinë politike të Maqedonisë Veriut, ish Republikës Jugoslave të Maqedonisë e njohin. E kanë fituar dhe me luftë shqiptare. Maqedonia e Veriut, Maqedonia e Veriut, ka marrë modelin më të mirë të bashkëtesës së ish Jugoslavisë. Se të gjitha shtetet të cilët dolën nga Federata Jugoslave, të gjitha këto shtetet dolën me një përbërje multietnike. Të gjitha kanë, sepse a shumë përzije dhe popullata e tjera. Po që kërë sot Maltëzi, ke 20% i ke Sërbë. Apo në Sloveni. Që në momentin e caktuar... Shqipërat le të jemi të kujdesëm se janë të diskutueshme. 20% Sërbë është qike e exagjeruar. Po ja kishe tani në zgjedhje. Është shifër zyrtare kjo? Është shifër zyrtare kjo. 20% Sërbë. Ke 270.000 Sërbë të klasifikuar në Maltëzi. Është kështu apo jo? Po, po. Është një shifër. Shiko, edhe një, nuk ka lidhje kjo shifra. Rëndësi ka që ata sot i morën pushtetin. Marazezu. Po, janë në situatë politike. Prandaj them që marrëdhëniet për të cilat ne po flasim për situatën e Vlevë, kanë një përfaqësim politik, ata janë munduar, unë i njoh edhe personalisht, edhe pse nuk mund të komunikoj apo etj., po unë ja vlerësoj atë kontribut që kanë bërë, atë mundim që kanë bërë, por që duhet shpirt i ri, duhet përfaqësim i ri dhe duhet një strategji dhe çfarë kërkon. Por Vlevët, për mendimin tim, nuk kanë ditur se çfarë kërkojnë këto vite. Vetë lëvizja e tyre dhe... Ok, për të ardhme do pysim nga fundi, po jo ta e zërëm të tërë, me shkallë. Atere, para se të pys dhe profesor Priftin për një opinion se është mas njanës, dua të di, Maqedonasit inderuar, ndihen të integruar, si që tha Zoti Petraj për Vlehet në Shqipëri, janë shqiptarizuar, cila është situata e pakicës Maqedonase në Shqipëri? Po, tani nga njëra anë integrimi, do thot edhe asimilin, po të marim nga në tjetër. Po, për rasti i Greqisë edhe i Francës, që nuk i njohin pakicat me kushtetut. Dhe, po të marim po është, vërtet edhe që të komunitetit tonë ka asimilim, janë shqiptarizuar, sepse tradicionalisht ne në zonat ku jetojmë, në zonat Gorgo, Bërt Pres, atje me qënëse edhe janë zonat posuese të kishtë të pastra me komunitetit Maqedonas, ne atje nuk asimilojme në tim që ne gjuhën që flasim është gjuhën Maqedonëse, ne gjuhën Shqipe e mësojmë në shkollë nga moshë 7 vjeqare. Gjë në moshë 7 vjeqare ne nuk dim Shqipe, gratë e moshuara, se që martojnë brënda zonës, që nuk ka lëvizur, nuk e flasin gjuhën Shqipe. Dhe këtu është vështirë të asimilojsh në këtë kuptim, po lëvizet se ne si komunitetë, gjatë këtyre 100 viteve kemi lëvizur në brendësit të qytetet e më të mëdha të Shqipërisë, si për shkak të luftës, në luftën e parë botërore, po edhe për shkak të mundësive më të mira të jetesës, dhe në qytete nuk e kemi pasur atë mundësi për të mësimin e gjuhës anëtare në shkolla, dhe një pjesë e mirë e komunitetit edhe janë asimiluar. Në zonën e Prespës, ne njemi zyrtarisht i komunitet Maqedonas, që nga vitin 1945, edhe këtu 79 vite pa ndërprerje ne përveç që e flasim gjuhën, edhe e mësojmë gjuhën maqedonëse në shkollët, e mështojmë edhe që ta shkruajmë. Edhe në shtatin Vërnik, deri para disa vite ka funksionuar shkolla në gjuhën maqedonëse, po më bëjë për shkak se nuk ishte fëmijë, për shkak të shpënguljes që i ke pati. Gjithashtu edhe nga vitit 25, dhe në vitit 1929, kemi pasur shkolla në gjuhën maqedonëse edhe në zonën e Golobërdës, si dhe në fshatin këtë qishtë i epër në Maqelar. Në Maqelar, po. Po, në ndërperin e mardënja me Federatës Jugoslave atërë dhe Republikës Popullore të Shqipërisë, tu umbyllën në këto shkollë në gjuhë Maqedonëse dhe ne vazhdojmë të njëshin si Maqedonës vetëm në zonën e Prespës, por tani së fundmi 2017 është miratuar ligji për mbrojtjen e pakicave kombëtare dhe një nga kërkesat e hershme të Komitetit Maqedonas mbas viteve 90 ka qenë mundësia e mësimit të gjuhës maqedonse në ato zona ose qytete
ku ka një kërkes të këtil. Pra, ne të mirë kuptojmë ja, nuk kërkojmë shtetë i Shqipar këtë gjë tani? Por kërkojmë mësimin e gjuhës maqedonse. Drejt, drejt. Ja u afron shteti shqiptar këtë nevojë? Në zonat si? Tuaja, në shkollat publike, ja u afron shteti shqiptar nevojën e mësimit të gjuhës maqedonase? Është garantuar vetëm në zonën e Prespës dhe atë këtë të drejtë ne kemi 79 vite pa ndërprerje, që mësojmë gjuhën maqedonse, bazë viteve 90 ka evoluar edhe kurikula në zonat minoritare që njëheshin në zona greke në jugë dhe neve në Prespë dhe tani në shkollë, në sistemi 9 vjeçar, ne kurikula gjithë lëndët 60% janë në gjuhën antare të neve në gjuhën maqedonse, 20% në gjuhën shqipe, gjithashtu edhe në gjimnaz mësojnë edhe gjuhën maqedonse. Ndërsa këtë të drejtë nuk në është garantuar në zonën e Gollobërdës, në zonën e Gorës, ku ka maqedonas etnikisht të pastër dhe në qytete më të mëdha ku ka një përqendrim në shkollat publike dhe një nga të drejtat e ligjit për mbrojtje të përfaqësave kombëtare dhe një që shteti tonë ka miratuar 2017 është pikërisht e drejta e ofrimit të gjuhës në gjuhën e pakicave dhe ne shpresojmë që me këtë ligj të zgjidhme këtë problem që të mund të mësojmë gjuhën tonë në qytetet e ndryshme të Shqipërisë ku ka një kërkesë, se për shembull ka pasur raste për shembull në Bilisht, fshati Vërnik që ka qenë të dhe është i njohur si minoritet maqedonas dhe ka pasur shkollën 70 vite razi, u mbyll shkolla atje për shkak se u shprëngulën pjesa më e madhe në Bilisht. Para disa vite kishin një 80 prindër peticion që kërkonin mësimin e gjuhës maqedonase në Bilisht, nuk u mundsua. Gjithashtu kemi pasur kërkesë në Trebisht të Gollobërdës 2013 atë për mësimin e gjuhës maqedonase, prapë nuk është realizuar. Dhe këto akte në ligjore ende nuk janë miratuar dhe shpresojmë që me miratimin e akteve në ligjore dhe që të filloj të zbatoj ligji për pakicat kombëtare, që të mund të mësojmë dhe gjuhën antare, si që përmënda atje ku ka një kërkes të këtil nga komuniteti maqedonase dhe komunitetet e tjera. Vaso, ajo që shikoj unë, e cila shumë problematike, se unë shikoj të vlehet, këtë histori, është puna e ndërgjithësimit. Do t'jenë vetë këto pakisa ose etni, të jenë vetë interesuar atë parat, që edhe pse ka pasur kërkesja, po thua për pjesën e Maqedonasve, e regulon ligje edhe. Dhe në qofë se sta jep sot Ministria Arsimi, ti e merë një gjukat, ka një vendim gjukatë. E drejta për të ankuar në basë kushtetutës, çdo gjë funksionon, por është problemi i ndërgjegjësimit. Situata e dobët ekonomike në Shqipëri, e cila nuk i kushton gjë që në një shkollë 8 vjeçare, këtë kërkesë të këtij komuniteti me mësues të caktuar, me orë të caktuar ta bëj për komunitetin tuaj. Por unë e shikoj që ka një ndërgjegjësim të dobët për sa i përket edhe minoriteteve, të cilat ta dëgjojmë nuk e shfaqen atë kështu, nuk po ta shikosh kemi një çoroditje të madhe për sa i përket edhe nga lëvizjet. Për shumë, ti sot gjenë më shumë maqedonas të Iranës e sa në pustec. Po, është drejtë e tyre, lëvizja e lirë në një shtetë demokratikë është kretë normale. Po, para se të merë një fjallin, unë të doja një opinion nga profesor Prifti, që është asnjanës në këtë gjë. Po, se dhe profesori, ka një damar të nga mua. Unë nuk jam shqiptar. Po, mirë, më ti mund t'je shqiptar, po më duket se e ke një damar. Shiko, problemi ka qenë kështu që me kushtetutën e 75-ës të kohës në kohën e diktaturës, Shqipëria është shtetë homogen. Përveç një pakicet vogël që quaj minoriteti grek, që edhe i nuk ishe tamam grek, ishe i lejuar. Me demokracinë, çdo njeri në përmjet të traditës të ti, në përmjet ndërgjegjësimit, është veten maqedonas, është veten malazez. Sot janë, me ligjin e 2017, janë miratuar 8 minoritete, 3 nga ato cilat janë slave, sërb, malazez, maqedonas. Kjo është minoriteti grek. Jeshtë edhe janë dhe boshnjakët? Jo, nuk e ka boshnjakët. Janë futur boshnjakët. Mund janë futur, po problemi është tu. Që janë dhe ligjit e tu. Ja kushe, ja ta them unë. Janë bulgarët, jo, po ta rëmë se nuk kam qënë pjesë e ligjit. Po mirë, janë futur, dakord. Janë futur dhe bulgarët. Ke sërbët, ke malazezët, nuk janë bulgarët? Maqedonas. Ajo është grindja atyre, është grindja me atyre, sepse është i problemi madhë aty. Më lenë të mbarojtë dhe që temë. Zakonisht ato janë darë midis pjesës
etnike kombëtare dhe etnike gjuhësore. Zakonisht pjesa vllahe dhe rome janë futur ke pjesa etno-gjuhësore. Pjesa tjetër? Jo, fare. Po për të shuaj tani çka ligji? Po jo çka ligji, me atë ligje marrun është komunitet. Janë minoritete etno-gjuhësore. Po jo. Po më ke kushtuar. Po ne jemi marrë me Vasilin, unë me Vasilin kemi qenë pjesë. Okej, dakor, mund të kenë evoluar, por problemi është sepse duhet të shikuar dhe dy elementë kryesore. Elementi kryesor është sasi e numri i popullatës, edhe dyta dëshira e tjetrit për të qenë i till apo i atill. Sepse në Shqipëri dihet që është pjesa e censusit. I përket pjesa e censusit. Po, sa më i varfër të jetë populli, aq më ashtu dëshira ka të bëhet minoritar, sepse kërkon përfitim. Sa më i pasur të jetë populli, aq më ashtu nuk është vetë fare si minoritet. Tani, minoriteti grek është të paktën 2017 ishte 24.200 sa veta. Minoriteti maqedon ishte 5.512. Minoriteti malazez 366. Minoriteti arumun 8.266. Është janë fakte të asaj. Minoriteti rom 8.301. Tani këtu është problemi i ligjit. Ligji ju ka dhënë të drejtën të tërve të që të futen ku të duan ata të jenë minoritar grek apo vle apo rom apo ashtu edhe njerëzit janë të prirur sipas interesave të tyre se sa sipas traditës. Për shembull, minoriteti me që ishe ju minoriteti Maqedonas. Ju keni një problem madh me Bullgarin. Sepse i flisit të njëjtën gjuhë. Dikur e njëjta gjuhë, e njëjti shkrim. Ka dhe probleme të tjera vogla, por... Në fakt, gjuhën, Bullgaria nuk ja u njefë, e njefë si të sajnë, apo e? Edhe, tani po bërë një përpjekje... Ka diferenca gjuha Maqedonës? E tjeti, po është si ka diferenca si ka gjuha Shqipe, standarte dhe gegëm. Gegu me tosku, për shumë. Jo, fare. Janë të ndryshme, janë të ndryshme... Po, do ju dëgjëm dhe juve, se po të klasin ne për ju. Me leta ndaroj. Problemi është që ju do të zgjidhni qeveria Maqedonë me qeverinë Bullgare për problemin e kushtetutës, se kush do quhet Maqedon, kush do quhet Bullgare, etj, etj. Problemi qëndron te një arsye tjetër. Maqedonasit në fakt e kanë atë emërtim sepse një pjesë e mirë e popullatës maqedonas të krishterë, që është aty, i janë arbër të slavizuar që kanë lënë etninë e tyre dhe kanë ruajtur pronat dhe kishën, në fjalë fenë. Edhe janë bërë ju quajtur maqedonas. Ky është problemi me etnicitetin maqedonas. Kurse bullgarët nuk janë arbër, janë slavë tamam. Maqedonasit nuk janë tamam slavë. Prandaj ka ndodhur gjithë kjo gjë që ta thonim maqedonas sepse me të vërtetë ashtu janë. Janë trashëgimtar të Maqedonisë së vjetër sepse janë arbër dhe epirot të vjetër që nuk e kanë ruajtur gjuhën shqipe, janë kthyer aty. Sot tani ajo i përket historisë. Sot është i problem tjetër. Presioni më i madh ndërkombëtar vjen ke shtetet e vogla. Siç është Shqipëria, siç është Malezi, siç janë Maqedonia. Shtetet e mëdha nuk e kanë këtë problem. Për shembull Greqia, që ka një minoritet relativisht më të madh nga të gjithë ato tonët, nuk kanë nënshkruar marrëveshjen e minoriteteve. Edhe kjo është turp i madh për shtetin grek, sepse edhe aty ka një gjithë ato njerëz që flasin shumë vllahisht, shumë shqip, shumë edhe slavisht, të cilat edhe nuk janë të miratuar, përveç një minoriteti që kanë turk, që kanë në kufi me atë. Që quhet komunitet musliman. Që quhet komunitet që e kanë quhetur në pjesën e bashkësisë muslimane, siç na qonte dikur Tito, të gjithë muslimanët e asaj që ishin komunitet musliman pa i specifikuar si etnicitet. Drejt. Ky problem tek Shqipëria po ndodh një ngatresë e madhe dhe mua më vjen keq që për shkak të varfërisë njerëzit përfitojnë të zgjedhin minoritete të cilët ngatrojnë tepër veten e tyre se sa ka për ngatruar. Greqisht folës jemi greqisht folës një minoritar quhet ai që ka edhe babë dhe non të huaj. Kurse ata që kanë njërë nga prindët e kanë të huaj dhe tjetrin e kanë shqiptar janë bilingual. Nuk janë tamam minoritar. Kjo është dallimi kryesor në Shqipëri. Edhe vlehet shumë drejt. Por edhe miku im, avokati, nuk i ka të dy vle. Unë? Ose mund t'i ketë. Unë i kam të dy, më 24 karat. Dakor, po fletë Shqip. Po qa lidhe ka? Ska, jo, ka lidhe madhe. Jo, standart. Ka lidhe madhe, qo se ti. Si, po flasin, apo vlehet, normalisht edhe Maqedonasit, flasin
Shiko, të flasin, janë dy gjush, janë dy gjush. Shiko, janë dy gjush. Ja kam suar nëna, po babai jo. Ja ta them unë. Ja dhe Solisin e keti. Solisi ka pas babain grek, nëna shqiptare, flet shqip, s'di greqisht. Po ama nuk është minoritar. Shiko, edhe unë di greqisht, po kam qenë në Greqi. Pa, shiko, tani je i varfër, edhe bësh. Unë di tre gjuhë, nuk jam me tre nacionalitete. Unë punoj me tre gjuhë, jam shqiptar. Ja të shpjegoj. Do të hym dhe atë nëna. Ta dëgjojmë. Do të mbarosh ta dëgjojmë edhe. Po, fjala për ju. Ju jeni bilingual, jo tamam maqedonas. Le ta dëgjojmë. Sepse nuk jeni të shumë tema. Me babë non maqedonas. Edhe të japë një shpjegimin tim, edhe në fund të fundit profesion jam historian. Së pari, maqedonas janë maqedonas ka lidhje me bulgarët. Bulgarët janë fis turko-mongol. Nuk janë fis. Unë ta shpjegova se kush janë maqedonas. Ata që kanë fis turko-mongole. Domethënë nuk janë fisë slave. Janë vulgar, kanë ardhur nga Volga, kanë ardhur nga fiset e tjera që kanë qenë vjetra. Po, pra ne quhen bulgar se janë vulgar. Ne, gjuha tonë maqedonse, domethënë është gjuhë më vete, si është gjuha serbe, gjuha bulgare, gjuha malzeze, gjuha të tjera. Ne me po të merrni një banor të zonës tonë, domethënë të pushtetit konkretisht, një banor të Bulgarisë, bulgar nuk merren vesh. Ka diferenca gjuha, do më thënë. Gjuha vetë s'ka lidhje, do më thënë, këtë pjesë. Për para 100 vite, kur u mendosën kufit, do më thënë, që ne, se ne, me luftër balkanike, të neve në presë, ka qenë një vit, ka qenë Serbia, pastaj filloj luftër parë balkanike, erdhën Bulgarët, pastaj erdhën Grekët, djerën vitë 1963, kemi qenë në tërë, si zonë neutrale, po administruar nga Grekët, dhe përfundimisht, djerën 1963, është vendosur që zonë e presës t'i kaloj Shqipërisë. Dhe në këto dokumente që unë i kam letë publikuar, për shembull Enrico Tellini, që e kanë varë grekët, që ishte kryetari i Komisionit për caktimin të kufive, në atë periudhë Bullgaria pretendon që 18 fshatra për gjatë kufirit në zonën e Prespës dhe Ofrit janë me origjinë bullgare. Dhe Enrico Tellini, së bashku me gjeneralët e tjerë që janë pjesë të këtij komisioni, kanë bërë një anketim me këto fshatra dhe në përfundim kam bërë një raport ku thuhet që këto fshatra janë të deklarojnë veten maqedonas, jo bullgare, dhe për gjuhën që flisni, që flasin, domethënë deklarojnë që flasin gjuhën maqedonase dhe jo bullgare. Gjithashtu edhe memoaret e gjeneralit francez André Orion përpara disa viteve u botuan në Shqipëri, edhe atje të njëjtën gjë tregon edhe që në zonën e Prespës banorët deklarojnë maqedonas dhe jo bullgar. Pra, flasim për vitin 1923, kur ende nuk kemi shtetë shqiptar, maqedonas, më fali, në më thënë që edhe, se e dim se si ka ndodhur në Balkan, e formoj Tito Maqedoninë, Tito e ka formuar, pas luftës dytë botërore. Tito e formuar, deklarojnë që maqedonas, themelimi parë ka qenë Ajtyri. Se, në atë periudhë, Gjermania, po, ka të gjithë që është me Skype dhe ikëm. Gjithë luftojnë që këtë zonë t'i përshin si grek, si serb, si bulgar. Dhe të mos karëm që tjetër, gjatë luftës e parë botërore, por edhe gjatë luftës e dytë botërore, Bulgaria ka bërë krime kundër Maqedonasit në zonën Prespës, Vorës dhe Gollëbërës në Shqipëri. Pse? Pse i kanë bërë krimet? Gjerë në masë edhe genocidi, mund të themi. Po, qili ka qenë motivi i ti genocidi? Pse i kanë bërë krimet? Dhe, këto janë historike që nuk mund të pretendosh sot pas 100 vite që ka janë bulgarë. Për para 100 viteve ke për genocid dhe këtyre panonë. Pyetje, pse i kanë bërë krimet? Pse? Pse Bulgaria ju ka bërë genocid? Por si bulgarë, dhe i kanë luftuar, dhe prandaj, dhe më thënë, i kanë bërë këto krimet, bulgarët. Jo vetëm bulgarët, kanë bërë krimet edhe sërbët, kanë bërë krimet edhe grekët, po flasë për komunitetin Maqedonas, se kanë bërë krimet edhe me shqiptarët, të jemi realistë. Po, unë flasë për tani për Maqedonsit, në qofë si ishim ne bulgarët. Po, prandaj keni ardhur këtu ju, sepse ju mbronin shqiptarët, bashkë me vlejët, e erdhën nga Greqia dhe nga këte, sepse ne ishim popullat që bujare, që ju pranonin. Po, i kemi prindur dhe brendë edhe italianët pas kapitulimit, pa mërzitë me njëri tjetërin nuk jemi ka që të mirë. Se mërzitë është e profesor, këtë punë e zgjidhin varret, sa të vjetër jemi ka varret. Varret, sa shumë ka. Apo jo, gjukoni dhe ju këshu. Se ku shërdi i pari, se ku shërdi i dytë të gjithë. Në 2017, parë dhe erdhën bulgarët. Pria njëte, 5 pakica, 3 pakica kontare, greke, maqedonase dhe sërbo malazeze në atë periud, dhe 2 pakice etnokulturore që ishin Romët dhe Vlehët. Dhe ka qenë një kërkes edhe të Këshillit e Europës, që gjithë pakica, do më thënë, të jenë të banabartën
shpërblim. Dhe me ligjin e 2017, janë njëjtur të gjithë pakicat janë më pakicë kombëtare, nuk ka pakicë etnolingvistike. Të gjithë janë pakicë kombëtare. E kanë dalluar aty. Etnogjuhësore, etnogjuhësore. Pjesa pakicë quhet komunitet. Pakica që është njëjtur është pakicë jo ekzistuese bullgare, që është njëjtur pa asnjë kriter ligjor, pa asnjë fakt dhe në momentin e fundit në presionin e që do të kosë vetëm në rrugën e Bashkimit Evropian, me një amandament është shtuar në ligjin për projekt ligjin për gojtë pakicave kombëtare, një amandament që është shtuar pakicë bullgare. Problemi tani i Bullgarisë do të thotë njëra pakicë bullgare në ligj, këta nga ana tjetër në regjistrat e shtetit shqiptar nuk fikon një pakicë të tillë. Dhe sipas gjithë faktit mund na bëjnë çfarë duan. Sipas gjithë autorizuar në Shqipëri, asnjë banor nuk është vetë deklaruar bullgar në këtë periudhë. Dhe sipas gjithë raportimeve që shteti shqiptar kryen për organizatën ndërkombëtare që monitoroi të drejtat e minoriteteve në Shqipëri, shteti shqiptar në asnjë rast nuk ka raportuar që ka një pakicë të tillë bullgare në territorin shqiptar, por edhe nga organizmat raportet monitoruese të organizatave ndërkombëtare, siç është Këshilli, raporti Këshillonës të Këshillit të Evropës për zbatimin e komitetit skuadrës për vojtë e minoriteteve, në asnjë raport nga 5 raportet që kam miratuar, nuk është përmendur që ka një pakicë të tillë në Bullgari në Shqipëri dhe që kjo pakicë ka ndonjë kërkesë, nuk e di, për mbrojtje e kulturës, gjuhës, traditave të tilla. Dhe kjo ky problem dhe kjo njohje e pakicës bullgare jo ekzistente, ne e ndjejmë shumë me kurizin ton sepse në këto vitet e fundit ka filluar një fushatë agresive asimiluese të Bullgarisë në Shqipëri për asimilimin e komunitetit maqedonas. Me fuqinë e pasaportës. Fies interesa materiale të së pasaportave bullgare, pra nga njëra anë komuniteti maqedonas, po jo vetëm komuniteti maqedonas, pjesa më e madhe janë shqiptarë që kanë marrë gjithë tani pasaportë bullgare për të lëvizur në vendet e festës, por në vest. Pra duke shfrytzuar këtë situatë ekonomike të keqe ku janë maqedonasit në Shqipëri, po përpiqet që nga ana tjetër që t'i bindë të deklarojnë si komunitet bullgar. Dhe për fakt të keqë, Shqipëria e ka lejuar këtë propagandë bullgare, sepse nuk do që të pengohet në rrugën drejt anëtarësimit në TBS, por që në këtë rast kemi edhe një ndërhyrje, mund të them, brutale në punët e brendshme të Shqipërisë, emisarat bullgar, ambasadori bullgar, se këtë që bëjnë vinë në zonat tonë, për shumë në zonë në Bashkinë Pushtetës, në zonë e Prespës, në Gorë, në Vullëbërë, dhe i thotë që shteti shqiptar ju ka njohur juve si bullgar, që nuk është e vërtetë. Pra shteti shqiptar ka njohur në ligj, në presion edhe një minoritet bullgar, por nuk thotë ku gjenet ky minoritet bullgar. Dhe ky është i gjithë problemi i Bullgarisë. Nga njëra anë arriti me presion që të njihte një shtet, një minoritet të tillë, po nga ana tjetër ky minoritet nuk i figuron në regjistrat e shtetit shqiptar. Është një lloj e Prespës, pra 10 vite 100% të gjithë banorët janë vetë deklaruar maqedonas. Asnjë banor nuk është vetë deklaruar bullgar si në zonat, si në gjithë Shqipërinë, domethënë. Por tani kemi një census si në shtator dhe prandaj është gjithë ky presion i Bullgarisë dhe presion që unë kam dhënë këtë shqetësim edhe si deputet kur isha në Kuvendin e Shqipërisë që është një ndërhyrje brutale në punët e brendshme, janë metoda të ndryshme që po përpiqen edhe nëpërmjet instatit që të futen njerëzit e tyre ta kontrollojnë gjithë procesin dhe të kontrollojnë procesin e dhënies së pasaportave bullgare dhe pasaportat bullgare besoj edhe ju e dini që është një biznes që është përfshirë në gjithë Evropën jugëlindore, duke filluar Maqedoni, Kosovë, Serbi, Shqipëri, Ukrainë, Moldavi, në gjithë këtë pjesë dhe është Departamenti i Shtetit Amerikan përpara disa vite edhe ka reaguar dhe ka futur në listën e zezë të Shtetit Bashkuar të Amerikës disa persona funksionar bullgar që janë marrë me këtë biznes dhe vetëm për Shqipërinë para 2 vite është ndryshuar strategjia në të çdo shtetë shqiptar që do të aplikojë për pasaportë bullgare nuk shkon më në Sofje, por shkon në ambasadën bullgare në Tiranë, edhe këtu funksionarët bullgar shtetet shqiptare thonë që do merrni pasaportë në qoftë se në census deklarojeni si bullgar. Dhe nga ana tjetër kuptojnë nuk janë pasaporta falas, por janë pasaporta që janë, domethënë disa mijëra euro i paguajnë shtetet shqiptare dhe nga informatet që kemi shkojnë nga edhe shqiptarët, sidomos të shqiptarët jo të komunitetit Maqedonas, paguajnë nga 20 deri në 25 mijë euro për një pasaportë të tillë që të mund të ikin në vendet e EBS. Dhe kemi kam diskutuar me ambasadorët e tjerë të BE-s në Shqipëri, edhe këta po thonë që kjo është një
ne si ambasad nuk në lejoj që të ndërfim në punët e brëndshme të një shteti ka i hapur si që po bën Bulgaria me dhe në pashkotër. Ok, le ta vlerojmë qik se u bo problem shqiptar, shu Bulgaro-Macedonas, ju i kuptoj se gjua ju shkon ke dhëmbi që dhëmbë. Po, në informacionin tue, duke qenë edhe me formim historian, standardi i pakicave në Balkan, ku është më i lartësuari, ku është më i pranueshmi? Po, ne për pikë së pari jemi falendërues të shqiptarë që në ka njohur si komunitet Maqedonas që nga viti 1945. Dhe kjo njohje bëhet edhe fal edhe kontributit ton që kemi dhënë si komunitet Maqedonas në luftën e përbashkët kundër pushtuesve nazifashistë. Në gjatë luftës së dytë botërore. Edhe më përpara. Në Maqedonës ja përfshirë në radhët e partizanëve shqiptarë. Edhe më përpara, në kohën me Themistokli Gërmenjin, kanë qenë qeta Maqedonës e shqiptarë. Patjetër. Apo jo? Maqedonës ka qenë që nga fillimi fundi shekuj 19, fillimi shekuj 20, që kanë bashkëpunuar kundër pushtuesit turk në fillim. Flas pastaj në gjatë luftës së dytë botërore, gjithashtu kemi përshirje të komunitetit Maqedonas me qetat shqiptare për shlirimin e Shqipërisë nga nazi fashistët dhe fal edhe kësaj sakrificës të komunitetit Maqedonas dhe ne jemi të njohur dhe ne jemi të falendëruesit e shqiptarë që një herë më ka njohur si komunitet Maqedonas. Pastaj të them të pyetjet tuaj, ka shtete që janë vendet anëtare të SBE-s që kemi kumshin, që është Greqia, po edhe Bullgaria, që nuk njohin minoritetet në territoret e tyre, se nuk ka në Ballkan po e në Europë. Po mirë, pse se keni ngritur zërin ju për ato? Kush të thotë se kanë ngritur? Pse se keni ngritur zërin në BE për komunitetin Maqedonas në Greqi ose në Turqi ose atë? E kanë thënë, po nuk kanë fuqi. Jo, e pritet atë gjë me të. Po sepse e kanë ngritur. Po në Bullgari nuk lejohet që të regjistrohet dhe ata kanë hedhur shtetin bullgar dhe 17 herë kanë fituar me gjykatën evropiane për drejtat të njerëzit dhe Këshilli i Evropës i kërkon Bullgarisë që të lejojë regjistrimin e komunitetit Maqedonas dhe ta njohë këtë minoritet. Dhe nga ana tjetër ato që bën Bullgaria paguan gjoba në qeve gjykatën ndërkombëtare të drejtave të njerëzit dhe nuk e regjistrojnë shoqatat, partitë politike dhe nuk i jep të drejtat komunitetit Maqedonas që për hitë historisë ka qenë i njohur në Bullgari nga viti 1945 dhe në viti 1949. Ka qenë i njohur dhe ka pasur autonomi kulturore në pjesën e Maqedonisë së Tiranës që i thosh. Kishte edhe sipas censusve bullgar dhe në vitin 1954-55-56 census i fundit ka pasur 200.000 maqedonas të regjistruar në territorin bullgar. Për sa i përket Greqisë, në sidomos gjatë luftës civile në Greqi, nga viti 1945 dhe në vitin 1948, në pjesën e Maqedonisë së Gjeut, që sot është Greqia e Veriut, ka pasur shkolla në gjuhën maqedonse që edhe atje maqedonse ata përfshinë në lëvizjen komuniste, domethënë të Greqisë. Dhe Partia Komuniste ka lejuar që të hapin shkolla në gjuhën maqedonse, po me humbjen e Partisë Komuniste, pastaj janë mohuar të drejtë komunitetit Maqedonas. Edhe atje në shumë raste, Komuniteti Maqedonas ka fituar gjyqet në Strasburg dhe së fundmi, duket në Florin, gjykata regjistroi qendrën për mësimin e gjuhës maqedonase. Është për herë të parë historike, faktikisht këtë vit, regjistroi qendrën që do merret me mësimin e gjuhës maqedonase të atij komuniteti. Pra, kur flas që i mora këto shembull, Shqipëria faktikisht është shembull për këto dy shtete, për Shqipëri, për Greqinë dhe Bullgarinë. Pastaj po flasim nga ana tjetër, po thuaj si gjithë fondet e keni ishë, keni ju shifra sa shkon pakica maqedonase në Shqipëri sa vet? Ja, ke këtu, 8.000. 80.000. Jo, 8.000, jo 8.000. Kemi 550. 8.000. Dhe si të kthim shifra saktë? Ne veçanërisht njeshim vetëm në zonën e Prespës. Zonën e Prespës. Në qoftë se në kohën e komunizmit, ti vizi në brendësi të territorit shqiptar, atëherë të bëhet. Po do të kemi ajo se 8.000 ka sërëndicë. Se fundit jemi kaq. Ne janë rritur më shumë ata. Ne kemi të bëjmë 2017. Ktu në zonë 5.000. Ne kemi bërë zonën të janë etikisht të pastra, janë në kufime në Maqedoninë, ka një vazhdimësi teritoriale në Maqedoninë dhe janë zonat të pastra etikisht në Maqedoninë. Në qofë se sot ju shkoni në Trepisht, në Gollobërd, në Gorë, në Shishtavec, në Borje, pyes një fëmijë, ata nuk dinë gjuhën shqipe, si që ju po mësit që është në presë. Ne gjuhën shqipe mësojmë nga në shkollë, në moshë 7 vjeçare, ku fillojmë në procesin. Po, ok, në më thënë, se pyta për censusin, se është i rëndësishëm, se ka ndodhur
në emisionin tim, unë ju au përmonda juve në 2003-2004, një përfaqësues i komunitetit Maqedonas deklaroi që jeni 250.000, dhe është një shifër e egzageruar, dhe sigurisht atëherë Ismail Kadare bëri një libër duke u mbështetur mos marrveshje, duke u mbështetur ke emisionin. Ky është fakt. Pra ju thash, ne jemi rreth 50 fshatra përgjatë kufirit shqiptar Maqedonas, që këto fshatra shumica më e madhe tani janë zbrazur, janë pjesët më e madhe kanë janë shpërngulur në qytetet më të mëdha të Shqipërisë për shkak të kushteve të këqija. Sot zonë Gollëbërdës, Gorës, edhe Prespës, domethënë janë, mund të themi, kanë zonat më të varfra në territorin e Republikës së Shqipërisë, që janë bën lënë pas dore nga të gjithë qeveritë, pavarësisht ka qenë të majta, ka qenë të djathta. Dhe kjo ka qenë arsyet që ne Gollëbërdës, për shembull, i kemi në fis, i kemi të martuar në fisin tim ka Gollëbërdës. Do më thënë njerës të, të fisit tim janë martuar në Gollëbërdës. Po, duke e duar pashtë në to 100 vite dhe normal që do më thënë kemi, jemi martuar, kemi dhënë dhe kemi marrë nga Shqiptarë. Me vlejkë, e të komitetet e tjera, pa tjetër, do më thënë që normalisht që ne duhet të mërë në këtë që ne kemi një bashkëtes të shkëllqyë në Shqipëri. Do më thënë që nuk e keni në Maqedonë, në Bulgari, për shumë, apo në Greqi. Drejt. Po, vlehet, ku janë të përqendruar më shumë avokat? Në Ballkan apo në... Në Ballkan, pastaj në Europë janë të parënsishme, se shqiptarët janë gjithë botën, po kemi këtu të të si në Shqipëri, komunitete. Në Shqipëri, thua? Në Ballkan. Okej, ja të them. Po të tregoj, nuk di sa do të arrim të... Jo, nuk e ndjerim do të ty, për në i shpjegoj me fjallë. Do të tregoj diçka që përqendrimi i vlehve në vitet e më parshme ka qenë më i madh dhe më i kontrolluar, sepse atëherë edhe vështirësitë ekonomike nuk ka pasur këtë ekspansion të fortë siç është sot, dhe kanë qenë të enklavëzuar në zona-zona dhe ruanin njëri tjetrin dhe lidhjet martesore i bënin brenda vetvetit, ndërkohë që mos të humbiste gjuha, tradita, zakonet e tjera e tjera. Po të shikosh një hartë të cilën e kanë bërë historianët e kohës dhe shikojmë që Ballkani është shumë i enklavëzuar përsa i përket territorit i cila pjesa nga Lezhë e poshtë në Shqipëri dhe pasaj vazhdon nga Korça, nga Pogradeci, Korça, fillon nga Lezhë, kemi në Tiranë, vazhdojmë në Elbasan, Fier, Durrës, paralele kjo, dhe zbresim në Korçë, zbresim Kostur, Follorin e tjera, dhe deri në Egje që del poshtë... Po janë, janë të... të ja, ja, të shpjegoj. Janë komunitetë, apo thua që ja, ka prezent vetë? Edhe njërë, vlehet në Shqipëri janë komunitetë në vetë, se i përcakton ligji. Po. Në Greqi janë njifen që këto zona janë të vleve, por nuk ka një ligj apo stafat, por nuk një pakicë në Greqi. Por në Greqi ata grumullohen her pas here mes veti, mes shoqatave të tyre, që promovojnë traditën, kulturën, bashkëtesën. Në vëmendje të publikut vlehet një pjesë si grek dhe një pjesë si rumun. Shiko, këto janë ku janë më afër vlehet? Shiko, ke rumunin apo ke Greqinë? Edhe njëherë. Këto janë marrëdhënia të cilat u krijuan për punë interesash për sa i përket ndërgjegjeve kombëtare që u krijuan pas krijimit të shteteve ballkanike. Por që në vetvete vlehet me gjuhën e tyre, me zakonet e tyre, me traditën e tyre, ata i përkasin një formë etnie më vete, sepse po të shikosh sot edhe kulturore, po të shikosh edhe gjuhën rumune, po të shikosh edhe gjuhën rumune me gjuhën vllahe. Po të shikosh në paralelisht, unë jam duke bërë një laborator, një sekundë. Jam duke bërë në mënyrë laboratorike, duke bërë balancën e çdo fjalëve, 2 deri në 8% ka sinkron të fjalëve. Pjesa tjetër nuk është e një lloj. Është kjo intonacioni e të tjera të tjera, por që nuk është se mund të themi që vlet. Kushurin janë me rumunët, por që jo të jemi... Po me grekët nuk janë kushurin. Shikon, edhe njërë. Vlejet janë si që janë me shqiptarët, që janë bashkjetus, dhe
me arbrit janë bashkulltar të mira viteve bashkë. Me arbrit. Pra. Dhe vetëm në gjuhën vllahe, po ta shikosh, fjala arbër përmendet vetëm në gjuhën vllahe. Për shembull, shqiptarët sot në gjuhën vllahe quhen arbinesh. Llogarit që është vetëm një gjuhë që i përmend arbrit. Ne kemi arbëreshët i kemi në Itali. Jo, jo, kanë ruetur gjuhën, traditën, kostumet. Tjetër gjë ajo, po të shikosh dhe atje ka priftërinë të sotëm që e njohin historinë dhe çfarë thon për edhe për pjesën e vllëve, edhe për pjesën ortodokse edhe të tjera të tjera. Ktu nuk përbëjnë sens këto. Problemi është që çfarë janë vllëhet? Për mendimin tim un jam për një ndërgjegjësim dhe një pavarësi të tyre etnike, unë kam shprehur dhe e shpreh vazhdimisht që neve duhet të ruajmë këtë bashkëjetesë që kemi në të gjitha territoret që jemi, sepse në fund të fundit kemi marrë, kemi dhënë, këtu kemi varret, kemi historinë, kemi miqësinë, kemi punën, kemi katandinë, kemi shumë gjëra që na lidhin në këto territore dhe në këto shtete të cilat ata jetojnë. Dhe marrëdhënia kurse si kurrë nuk duhet prishur. Pra, duhet të jetë një marrëdhënie korrekte, siç kanë kanë trashëguar të parët tanë. Kështu që dhe pjesa e Greqisë në këtë marrëdhënie duhet të jetë e vëllëve, dhe ata i respektojnë këto, ashtu siç i respektoj unë që jam në këtë vend, bashkëtesën të cilën më kanë transmetuar të parët, unë do ta ruaj si miqësin, si shoqërin, si punën, si etj. Etj. Pra do kemi një marrëdhënie shumë gjithëpërfshirëse. Dhe pjesa tjetër është që unë asnjëherë nuk i hyj dhe nuk i mshoj përveç asaj që vetë vllehet duhet të rizgjohen dhe të ruajnë gjuhën, traditën dhe zakonet e të parëve. Por ajo që po ndodh edhe me Maqedonasit që po vuajnë tani, ka ndodhur me vllehet më përpara që i morën të gjitha dhe i bën grek. Më fjalë më thuaj, cili vlleh që iku nga Shqipëria, që vajti në Greqi, dinte gjuhën greke? Asnjëri s'e dinte. Për shembull, unë në familjen time s'kam dëgjuar asnjëherë. Po prifti. Çiko, për vllehet ka shumë ashtu gjëra, por paktën sipas historisë thotë që vllehet vinë, mendohet se vinë nga Ilirë dhe Thrakët e romanizuar dhe nga kolonizatorët romak. Edhe kanë zënë një vend në Ballkan. Me fjalë, janë në gjutën ngjashme me rumunët. Këtu në Shqipëri kanë shumë kështu sinonime vllehet. Janë vle, gog, arumun, çobenj, llacifac, llaing dhe xinxar. Edhe xinxar, pra kanë bilesiane këtu konotacione negative. Xinxar, jo xinxar. Në Maqedoni, në Serbi ata quhen cincari. E pra, cinca, po xinxar e kemë zënë edhe, nuk e kemë ca. Cincari, cincari. Çfarë do të thotë në Serbi cincar? Legjioni 5 romak. Janë kështu, legjion. Madje po jo ka lidhje. Është një histori që Abdyl Frashëri që në 1878-ën Sami Frash Abdyli thot që kërkoj që të bëjë një shtet vlej në malet e Pindit, që t'i bashkon një gjithë vlej që ishin rreth, sepse janë fise qobene ose fise qëgjetarë, të bashkoshin, por qeveria greke nuk e pranoj para 1878-ën, sepse Abdyl Frashi e zgjuar dhe që të kryon të një shtet që të mos, si të punë, shtetë bufer, që të mos sulmojshë e Greqi, Shqipëria nga Greqia, ta formohet ke malet e Pindit, ku ishe shumice e vle. Edhe historia është ashtu si që ka ndonë, si shpa thot edhe avokati. Vlehet janë popullat që janë, ne ka shumë përkthime, por përkthime më i thjesht është nga Shqipja, që janë vle, që janë si vlezër. Ndoshta ka një konotacion. Jemi shumë të afërt, jemi martuar, kemi bashkëpunuar, kemi luftuar së bashku, kemi ndërtuar së bashku dhe shtetin shqiptar në 1912-ën, edhe gjatë gjithë saj kohë. Është e vërtet që shumica janë asimiluar dhe preferojnë Shqipen, por me ardhjën e demokracisë, se cili ka qefin e vetë që të thotë që jam me prejadit të tjerë, ose me prejadit të tjerë. Por, interes pragmatikë, si që është në rasti i atyre që deklarohen bulgar, atyre që deklarohen grek për një pension. Në Shqipëri ka i problem tjetër. Me fjalë, po ta marrësh nga ana e fqinjëve. Shqipëria sulmohet shumë sepse në kohën e diktaturës Enver Hoxha e homogenizoi Shqipërinë. Tha janë gjithë shqiptarë, nuk ka. Nuk ka të huaj. Perandoria otomane me tha janë shqiptarë tip, përveç atij 3% grek që
e la sepse nuk kisha si t'ja bënda tjetër me grekët, sepse kishim gjithmonë edhe sot e kësaj dite ne përplasemi shumë për konceptet të ndryshme se kush është, ashtu jemi si çunat e dajës si që grindem me njëri tjetrin për pronë. Po, normal. Një gjë e tillë. Praktikisht Shqipëria është një nga vendet që bashkëjeton në mënyrë të shkëlqyer me të gjitha dhe ne asnjëherë si kemi thënë që personi tjetër që u thënë biles madje edhe sikur thotë ndonjëherë që unë dua të jem me shoqat kineze, bëjmë kinez sepse ashtu ne do ta lëm. Po, se shqiptarët këtu janë. Me të tjerët jemi tolerantë, me njëri tjetrin jemi shumë. Prandaj jemi një vend i cili barazia etnike dhe ashtu është e kompletuar dhe besoj se as Amerika që ka shumë shtete brenda, shumë popullat nuk e ka si punën tonë. Atë mirë kuptimin dhe tolerancën me njëri tjetrin. Edhe kështu që fakti që janë krijuar shumë minoritete dhe shumë shoqata, kjo ka ndodhur nga për shkak më tepër të varfërisë. Edhe tolerancë edhe për shkak të varfërisë. Ja për shembull kjo Bullgaria me Maqedonën, si është problemi sepse ata duan të marrin pasaportë bullgare, se Bullgaria është në BE. E duan të ikin. Po, Bullgaria ka probleme me Maqedoninë e Veriut. Pikërisht ky është problemi. Kështu që edhe ato na i transferojnë ne problemet e tyre, në një kohë që ne s'kemi fare interese çfarë do bëjnë ata. Problemi është që a jetojnë mirë, a ja ka bën ligje që të bëjë dhe shkolla gjëra, ja u ka thënë dhe grekëve që madje edhe ata me fjalë përfitojnë nga toleranca shqiptare, duke vënë edhe emra të rrugëve në gjuhën greke. Ai është standard, mund vihet po. Si që kanë në Arboreshë po, në Itali, po, i kanë dhe italianë. Ama janë italianë. Ama janë italianë. Ja, italian. Shtetas italian. A, ta janë. Shtetas po, italianë për 5 shekuj. Vërë një emër shqip, ta shofër se si do të thotë. Prandaj kjo është dani ju të mendimin e profesor Priftit. Shikoj njëherë të drejtat e mirëtetëve janë universale, domethënë nuk është se shikoj ne jemi, domethënë siç thash, tolerancën e kemi të shkëlqyer, nuk diskutoj as se vëmë në dyshim, domethënë të pjesë me shqiptarët, as po. Atë që kërkojmë ne është kërkojmë nga politika të jetë si do të them, më e kujdesshme me minoritetet. Për shembull, se janë detyrime, ne duam të interesojmë në BE. Dhe gjithë qytetarët shqiptarë duan atë e kërkojnë që të interesojmë në BE. Po, antërësimi në BE ka edhe detyrime, për shembull, për drejtat e minoriteteve në përgjithësi, po edhe të gjithë qytetarëve të drejtë e njeriu, po edhe të minoriteteve në veçanti. Dhe një nga kushtet, për shembull, ne që kemi tani që monitorojmë nga BE është respektim drejtave të minoriteteve. Dhe si bëhet respektim drejtave të minoriteteve? Kur minoritetet kanë hapësirën e tyre, e shteti kujdeset për minoritetet të ruajnë gjuhën, të ruajnë traditën, të ruajnë zakonet. Dhe ta ka dhënë me ligj. Çfarë kërkon ti? Ta ka dhënë me ligj apo bëhet detyrim i BE-s dhe sipas atij. Por zot tjetrit bëhet grek ose ashtu çfarë? Ka vetëm minoritetet si qytetar të këtij shteti, detyrimet ndaj shtetit që të jenë lojal, të respektojnë kushtetutën, të paguajnë taksat, por edhe shteti nga ana tjetër nga ato taksa duhet i kthejë që të financojë aktivitetet kulturore, të financojë mësimin e gjuhës anëtare të këtyre minoriteteve, siç është detyrim ekonomik çdo gjë, do një investim financiar. Përveç ligjit. Për rastet ishte shtetet e sidomos të ish Jugosllavisë, Maqedonia, Serbia, Kosova, Po ka qenë brat Vojvodin do. A, vllazëri bashkim vllazëri ka qenë kone Tito. Ka shumë mira për perspektivën e tyre. I ka pas. Nuk është puna vetëm për shtet. I bëri me shtet. Çaj do më shumë. Ju ka bërë me shtet Tito. Po vende, po vende të tjera të Evropës Jugëlindore. Kan vende të garantuara për minoritetet në parlamentet e tyre, sepse çdo komunitet bëhet më mirë ku ka zërin e tyre në parlament. Kan fonde të posaçme për zhvillimin e kulturës së tyre minoriteteve. Ne këtë Po edhe këta kanë deputet, ja ky është deputet. Jo, ka qenë në legislaturë. Po do ta bëjmë një herë tjetër. Nuk zgjidhen dot ta. As kush nuk zgjidhen. Vllai ka në parlament, po ky vjet që ka fondi për pakicat kombëtare filloi të funksionojë, po është fond shumë i pagët. 4 milion lekë të reja për gjithë minoritetet për ruajtjen e gjuhës, kulturës, traditave që janë shumë pak. Dhe ai fond duhet të shtohet, pavarësisht që nuk mund të pretendojmë ne që s'kemi fonde, shteti s'ka fonde që të financojë kulturën e minoriteteve. Pra kjo është që kërkojmë. Nga ana tjetër, siç ju thash, bashkëtesën e kemi shumë të shkëlqyer me shqiptarëve, nuk kemi asnjë nuk ka fare mbështetje dhe as i japin fonde. Dhe kjo është mos e vërtetë sepse unë e shikoj vetë.
Shteti shqiptar i njeh gjithmonë sigur s'ka dhe i shpërndan ato fonde në duar ose i cakton vetëm te një komunitet dhe i cakton vetëm te grekët. Edhe çdo gjë duhet të rrotullohet rreth grekëve. Është bërë në Shqipëri. Ja kjo është bërë në Shqipëri. Keq minoritete në Shqipëri gjithmonë flitet për minoritet grek. Po realiteti është jemi edhe ne minoritet të tjera në Shqipëri. Patjetër, patjetër. Vetëm grekët shikojnë dhe përgjithësisht që janë për minoritetet, gjithë fondet i merë komuniteti grek. Më zënë, është e vërtet. Sepse ata e dominojnë edhe komunitetin e minoriteteve, që kanë kaq vite, që janë bletë sa pleqësira adje, gjëmbrinë edhe rrinë adje vegjetojnë. Dijon, edhe që nuk ja vlenë, sepse ata e gjithë parazitin, që ofse ka njerës më parazit, dhe që s'kanë bërë asgjë dhe nuk janë përfaqësues të komunitetëve, janë ata, që unë e kam parë vetë atë. Komiteti i kulteve thua. Komiteti i minoriteteve. Me fjalë, asë një lloj edhe ajo përdoret si levë në duart e qeverisë. Po, normal. Edhe vallë direkt nga kryeministri. Dhe vendosin këtë tonë, dhe po kjo nuk shkon me atë. Jo, megjithatë janë edhe mediat mund të flisni, mund të debatoni gjëra. Diskutojmë këtë si problem. Besoj që u hodh një hap se nuk është se bëhen shumë emisione për vakicat. Ky është një hap që e kam bërë dhe vite për para dhe do... Atë mësi që të shpim, edhe shqetsime tona, por edhe të falenderoj edhe njëtë. Pa tjetër, do jemi kontakt. Që edhe të njëtë minoritetit. Drejt, të njëfen një dojë dhe pastaj dhe drejta të tyre të respektojnë. Problemi edhe pak, edhe një të themë. Ta transferojnë i qikë edhe në Maqedoninë e Veriut, kë praktikë në minoriteteve, në Greqi, Bulgari. Jo, Maqedonia e Veriut e ka ligjin më perfekt se i Shqipërisë. Por e bën luftë më rëzëtri, por e për ta arritur atë të tituar kanë ligjin. Ligji më super perfekt, i cili egziston sot, në Balkanë e ka Kroacia. Kroacia. Në Europë. Maqedonia, është shëmbulli, gjithë minoritetet janë të përfaqësuara në kuvendin e Shqipërisë, e Maqedonisë. Kanë posaçme për ruajtjen e gjuhës traditave. Për para 10 vite kam qenë me një përfaqësues të komunitetit Rom në Shqipëri, në kuvendin e Maqedonisë, jemi përtakuar me një deputet Rom, edhe aji në tregonte që ishin përfaqësuar me zëvëndës ministra, me drejtor, edhe thoshte që ne dhe Maqedonia në ka dhënë të drejta, më shumë se sa i kërkon bëja ato të me. Po, zotri, unë jam prej 20 vitesh gazetar, kam ndjekur zhvillimet politike në Maqedoni, atere kur bëj lufta, atere kur shqiptarët ishin gjithmon e më keq trajtuar, dhe sigurisht sot nuk janë ku kanë qënë. Dhe kjo është arritur edhe në sajtë të forcës dhe luftës të tyre. Sot shumica qeveris janë shqiptar, ministra dhe zëvëndës ministra. Po, është me ligjin e Badinteri, është arritur me luft, nuk është arritur me, nuk ju dhurua, kjo është, duhet ta, mos haroni këtë gjë, nuk ju dhurua, e fituan të drejtën për të respektuar si pakit shtetë formuese, shqiptare. Shqiptarat Maqedoni janë model se si duhet luftuar, dhe vetë kanë arritur atje kur kanë arritur me këmbëgurin e tyre. Dhe është model që duhet të mëjmë edhe ne minoritetet në Shqipëri, atë model të shqiptarëve në Maqedoni, edhe ne të aplikujem këtu në Shqipëri. Po, pa tjetër, pëse mos të aplikujem? Jo nuk ju mungojnë, si që mungojnë në atyre, nuk është e njëti realitet për të bërë paralelizma. Po, sigurisht probleme ka, në shkollat që ju keni shumit, pa tjetër që duhet gjua Maqedonës, jam dakord. Shiko, ka dhe një problem, unë e thashe dhe shpreja, është pjesa e mos organizimit dhe mos nërgjithësimi nga ana e minoriteteve. Edhe vetë minoritetet kanë probleme me zveti, sepse sot teknologjia të mundëson pa fund që ti si mund të mësosh, e si mund të bësh një klasë virtuale. Edhe me aplikacione që mund të jesh face to face edhe të ndjekesh edhe mësimin. Profesor Piro e di shumë mirë, edhe pse sot ndjetë që kë... Profesor Piro më duk shumë racional, së të shumë, ti je subjektiv, se je me konflikt në interesi. Jo, nuk jam me konflikt në interesi. Kurse zoti Prifti nuk ka asë një konflikt në interesi. Shiko, po ta shikosh edhe me Vasili, që ne jemi... Nuk kemi më apsirë, avokatë. Jemi frate me njëri tjetërin, me fjerë, po ta shikosh edhe me profesorin, kur shkëmbejme e këshu... Këtë fjallë të me, edhe bashkë kërë e themi, edhe mi frate, me fjallë. Oke, frate, jemi italishtja vla. Jo, nga gjua vla, i thonë vla. I thonë vla, që ka latina atërë, në kërë ki. Ju falenderoj që ishit në studio gjithë e cilin për jush dhe hapëm një dritare për të drejtat e pakicave në Shqipëri.
kryesisht atë vlehe dhe Maqedonëse. Dhe do jemi të vëmendshëm për t'i thënë të vërtetat ashtu siç janë. Faleminderit. Faleminderit edhe ju të nderuar teleshikues. Nga unë Artur Nura, miru pafshim.